Sot nuk është e hënë. Sot nuk është e hënë. Dhe ja ku jemi, duke bërë thashetheme off air për Jeni shumë të Elona palen, të Duro, paparashikueshëm. mirë se erdhe. neve të bëjmë gropën aty ku Ja, se unë po preti. thosha që kam tirin sot, prit se nuk janë kufjet e mia këto, kam Në Big tirin Brother Gjocin sot Radio. të ftuar dhe do ta nis që nga momenti kur ai fitoi The Voice of Albania, po, thotë Ledioni Tiri. Se dija që ngjit me të ishte Lorenca Srama, e kisha harruar që dhe Lorenci ka qenë Big Brother. Jo? E, jo, jo, edhe Se unë nuk e mban kam mend. fiksuar As këtë të Pa moment. që nga një kufjet e mbrëmje mia. nostalgjike me sa kuptoj. Po, do ta nisim nga ndoshta fillimi i karrierës së tij, 8-9 vite më parë kur ka fituar Voice-in, edhe për të mbritur tek Big Brother. Okej, Voice-in e fitoi me balad, pop, rock, hard rock, i kaloi gjithë alternativ. Kurse këto me një kitar, ting ting ting, erci eci goxha. Por aty edhe me një legend mund të bësh hajër, kam dëgjuar. Po do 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 do. Është gjesti ai. Po po, e, tash pa pa dhënë emra Gjesti lutem është shumë. çfarë sheh kështu vërdall nëpër shtëpi krijon muzikë. Po, dëgjoj, do ta pyesësh pak tirin çfarë ndodhi mbas ritakimit me Kristën? E kisha pyetje të parë, po do e kaloj të dytë, se do e fillojmë në voice-in. Zhurma tha, Kris, Krisma ka patur, po, se Jo, ka vinin. Pse nuk e fusim tirin dhe ti bëjmë ca biseda që tani? Që tani? Të heqim merakun. Jo, po është emisioni im ai. Nga gatrove Kolo. Ti tani duhet ikësh se kam hallë në parkingun të Blerinës. Jo, un kam ardhur në këmbë sot vetëm që mos dëgjoja këtë Po fjali. rrim pra, i- rrim pra, rrim. E po rrim dhe i çik. Ose vetëm që të ta prish aty këtë fjali. Jeni shumë të Dhe lezetshëm. bësh një pyetje tirit nga ana ime. Dhe mund të të them siç e them çdo të hënë që është emisioni me muzikën më të mirë ky juaj. Falenderoj. Po, mund ta bësh Në pyetje emrin tim edhe të Kolegës. kolegës. kolegës dhe të prindërve tanë, që janë shumë krenar për gjëra që ne Atyre bëjmë në këtë rast që na muzikë. duan dhe i duam. Aha. A mund t'i bësh një pyetje nga ana ime? Që Përse ai nuk e kapërceu kurrë murin? tiri. Po. Çfarë e pengoi? Kush e ndali? Çfarë i këndo i, kë- i fliste Po po të ka përcenti tiri Ëngjëlli apo muri. djalli në Shite vesh? shpinë e Big Brother me dy bia. Apo s'duhet ta. Ore jo, edhe kur u eliminua për shembull, pse nuk s'doli doli nga nga muri? Pse nuk bëj një dalje nga muri? Se u eliminua që u eliminua. Pa pa. Pse duhet dalim me domos nga dera? Ti një? do Se ti, kuptoj. ti nga do dalësh tani që do dalësh me qira fjala. Do hidhem nga kati i tretë. Se edhe prindit e mi kur zihen, babi. Edhe jo ty. Pra dhe jo, për që ka trend mes prindërve. Asnjëherë nuk ka ndodhur, mos ndodh tash në pleqërisë, do thot lagja. Pas kanë rrjedhur këta në pleqëri. Jo, do thon dëgjoj atë atje. Edhe doli moda. Edhe ashtu dhe. A, A nuk mund e të të, po, me të lutem mbaroj fjalën. Po thosha që nuk e tham për tallje, tham për shaka. Jo, jo, ne ishim shumë të qartë që e kishim për Mikrofonat vazhdojnë të jenë të hapur? Po, po. Po, po. A mund të të qerasim me një vaskoros? Gjithmonë më qeras me një vaskoros, nuk do ngopem asnjëherë. Që ne të ikim me nder. Po, do e ikim, bëm dhe me do rim. ikim me nder siç e kemi, siç nuk e kemi Ikim me zakon. mender. Ikim me nder siç nuk ndodh shpesh. I që tha ikim me mender. Për të rikthyer në këtë studio javën e ardhshme. Puç puç Me nga pranga un në duar. kolo, nga un kolo dhe përballë meje Blerina, jo lëm me Dhe nga unë tiri, pastaj vjen Elona. Natën.